besoj, unë besoj që Shqipëria në këtë moment është e mbarësur. Dhe kur kam mbarëse, mund të ketë abort, mund të ketë dështim, mund të ketë dhelindje. Unë shoh që në këtë moment agenda që po shpopullon Shqipërinë dhe strukturat e pushtetit brenda dhe jashtë Shqipërisë që po kujdesen që të na zbrazin nga shqiptarët, kanë gjetur konsensusin e duhur me këtë klasë politike për të arritur objektivin. Çka do thotë ngrit detyrë qytetarëve vetën, unë si Altin dhe shumë njerëz që njohun, duan të shpëtojnë veten, në kuptimin më literal fjalës veten time personale. Dhe kuptojmë që 1 milion shqiptarë pakën duan të shpëtojnë veten. Dhe ne shohim që ka një agent perfekte me projekte shumë të qarta, sepse ju përmendët tani Arlindin, që u fut një nga forcat e reja. Kemi nismëthuri apo jo? Shumë shpejt del Adriatic Lapaj. Këta nuk kanë projekt politik, këta janë vetë projekti politik. Këto janë një projekt agendash përkatëse. Dakor, pra. Duan të, ja më le të marrë se thamë për flukse. Dhe ndërkohë PD-ja komplet me mekanizmat e veta, siç është për shembull rasti i Belindit që u përmend, Ervis Alianti etj. Këto janë gjithë pjesë të agendave. Puna që populli shqiptar ka një agent kundër. Po mirë, pra, dhe ne do bëjmë agendën tonë, ta këtu do dal. Agenda jon duhet të jetë një agent që prodhon ekip qeverisës, që prodhon program politik, pra pikpamje se ku do shtosh, por mbi gjitha që është më e rëndësishmja, fuqinë dhe aftësinë, energjinë e përkatëse, që të arrijë të komunikojë me njerëzit që duan të shpëtojnë veten, sepse këto zgjedhje ishte një referendum i të pashpresësve që oj bojkotuan zgjedhjet, oj kanë vënë pra, fjalën e votimit pra, ju tashmë jeni duke u bërgatin për një projekt politik. Për një projekt politik që quhet projekti i pashpresësve në kuptimin figurativ, që shumë shpejt bun shumë pa kosh, do ketë njerëz që do flasin për këtë gjë. Por mos harroj vetëm një gjë se shumë e rëndësishme. Ne jemi përballë agendës, të gjithë bashkë kanë një agent. Edhe këto emrat e bukur që dalin të rinj janë pjesë e financimeve të të njëjtës palë e cila prodhoi këtë shpopullim Shqipërisë. Sepse të gjitha linjat, Nisma, Arlindi apo ai si quhet Adriatic Lapaj, të gjithë ata janë pjesë të njëjtit financim për ata që prodhuan të njëjtën politikë në Shqipëri. Duhet bëjmë një të kundërpërgjigje. Nuk besoj që është paraja problemi. Mendoj vetëm kaq, aftësia e njerëzve shqiptarëve për të bërë bashkë. Për ta mbyllur do të kujtoj vetëm një fjali. E ka thënë Zef Plumi. Për me andru trunin këtij populli, që do thotë me i dhon dije, pa u kriju një çet intelektualësh me formim perëndimor, ne nuk mund të bëjmë as i hap para. Gjithë sekreti është a ka intelektual në këtë vend që heqin gjembat që i pengojnë, që të arrin të bëhen bashk, pikërisht për të qenë shpresa e vetme për të shpëtuar Shqipërinë, se me çfarë po shohim, me çfarë pam, e po dëgjojmë, këta e kanë ndarë trurin të zbrazë të prezantojnë shqiptarin e fundit.